Mirëmëngjes, sërish, jemi rikthyer drejt për së drejti në studion ABC-s mëngjesit. 7:44 minuta shënon në ora në këtë moment, do të sjellim një histori shumë interesante të një djali i cili mund të themi që është i apasionuar pas makinave, por besoj shkon drejt në çmenduri, sepse jo vetëm që i ka qejf makinat, jo vetëm që ka qejf vetëm makinën BMW, por edhe fleme makinën BMW. Afrim Dautit drejt për së drejti nga Zvicra. Mirëmëngjes, mirë se vjen në studion ABC-s mëngjesit. Mirëmëngjes. Tani, vërtetje ka shumë i fiksuar pas makinës BMW, sa mund të flesh me të? Ja, po se njërë, po, sa të flesh me të, jo. Po pse na thanë që ti e ka shumë i fiksuar pas saj, sa e ke rregulluar pjesën e garazhit, sa edhe mund të shtrihesh vetë aty, mund të flesh vetë aty, mund të kujdesesh për të? Ajo ka qenë sa për një shaka, ndoshta kjo grupi jonë i marrë. E, po jo, shakat ne i marrim seriozisht, të lutem. E, po atër të një gazetarët e kanë marrë dhe kanë bo se si në vërtet me qenë ajo ashtu. Ju keni një grup në Facebook, apo jo? Po. Edhe titullohet? Tirë, është grupi Maraklit të Kerrave. Maraklit të Kerrave. Po. Do më thënë që i keni garajët si dhoma gjumit, do më. Ka që Maraklit. Po. është si dhoma gjumit, është me nëzemi, është mranda, me, është i më është i regullu mirë. Po jo sa për edhe me fjetë aty në mranda. Jo, edhe mund të fleshmë, ne nuk është se para gjykojmë, ne të pranojmë kështu si që jetë. Po. Tani në ato e pak pse ky fiksim me BMW-n, qa ka ndryshe BMW-ja? Se shqiptarët janë Mercedes, për ndaj. Po Mercedes është Benz. Po pra. Shqiptarët janë përzi me Mercedes dhe me Benz, edhe Audi, ta tre market i kemi në Merak. Ti qenë edhe ju pas keni bërë një klub që quhet Marakli i Kerrave, domethënë kjo që ka logo e klubit tuaj, domethënë. Ashtu është, po. Po. Më thon e kam në këtë garazh shkruar me dhe emrin e ka. Po, pra po. Pas ke bërë investim serioz, domethënë, nuk është sa makina ke që janë në pronësitë tënde? I kam 4 makina. 4 makina. 4 makina. Dhe si vozit në bazë ditëve të javës me një kalendar apo? Po, për shembull këto që është kjo në garazh, fakt promini se kam garazh në kamit në qytet. Po. Edhe me tjetën makinë jam këtu. Do, u shkëput. Na, u shkëput lidhja pikërisht në momentin. Ka aty, ka vështirë dashuria për makinën. Po, po ne të dëgjojmë. Pikërisht. Afrim, na dëgjon ti neve apo jo? Alo. Po, po, alo. Afrim, neve të dëgjojmë. Nëse bëjmë dhe një provë tjetër që të lidhemi pikërisht me Afrim Dautin, në radhë parë... Që ka çmenduri dhoma, do më thënë, si dhomë fëmijë, si që kanë qenë fëmijët e vegjël, që mund të arredojnë që kanë atë krevatin formë makine dhe të gjithë posterat në mur, apo foto, vendosi makinat, njësoj e pas ka të Afrimi. Gjë që do më pëlqen më tepër në këtë lloj bisede, është që të bëjmë krahasimin e makinave të Afrimit me makinën tënde. Makina ime ka një veçanti që se ka asnjë makinë tjetër. Është e gërvishtu nga të gjitha anët e mundshme. Dhe ti del do i shtyl para. Po pra. Del një trotuar. Po pra. Del një cep parkimi muri. Patjetër. Patjetër. Kam rënë shenjë në çdo vend të mundshëm. Kam problem parkimin, prandaj. Nuk e vetmja, besoj. Jo, se di, po kam, domethënë vetëm njëri nga parkimet. Ai parkimi që është kështu paralel, si bie. Okej. Atë e kam pak problem. E ke problem. Me gjithë konsideroje që ka njerës janë shumë të dhënë në bas tatuajeve, ti konsideroje që bënd tatuaje tek makina jote. Dhe më, le të themi që është një formë shumë e mirë për të... Mirë, me sa kuptoj lidhja me Afrimin, po na dështon me sukses? Po pse këshu mu Afrim, se kishim pyetje, jo po sa le kushton makina, po sa naftë argjon, po e ke benzin, po... Atere, bëja pyetje gjitha... Qa motori ka? Bëja pyetje një nga një serë. E kemi prapë? Po. Afrim? Po nëli. Pse në u largove? Në apajnë në thyrë në telefon. E, kupto, thyrë në telefon, thënë, lërja tata, njëse kemi një punë më të rëndësishme. Atere, Afrim, si bëjon ka disa pyetje? Afrim, a hargjon shumë o burë? Kush nga BMW të hargjon më tepër nga ato 4 që ke? I ketë 4 të BMW, apo? Po, të 4 jenë BMW. Okej, kush nga ato hargjon më shumë dhe ti e përdor më rralë? Po,
për kartime, dhejt me thonë, nuk i këshirë me ashtu me kartime, ta është për momentin e përdori ma shumë, është që X5 që e kam, është pak më të nejëri, e përdori dhe X3-shin edhe këtë 539 që firët, ato i kam të 30 në zvitër, kurse këtë tjetën e kam këtë në Kosovë e do. Tani, në shojnë fotot, ti mund t'i modifikosh edhe funksioni një makine, apo vetëm nga pamja jashtme? Ma shumë jo më në maraklirëm nga pamja jashtë, se në modifikim motorën në bëhe. Cili është profesioni jo t'i vërtet, me qëfar e tonë në Zvicër? Po atje punoj në fabrikë, në Gjirosit jënë dhe pjesë, është ndoshtë edhe ka Shqipëria, është firma ABB, bojnë në Gjirosin pjesët e rrimës, që ka të bëjnë me rrimës, trafët e mëdhaja. Do më dhënë, ti e një mjeshtër i lyërjeve, pra ndaj në një farë mënyre shëndëron dhe makinat e tua. Po. Do më dhënë, kjo është, do më dhënë, dhe kjo loj pasionit ty të ka pushur dhe me të tjerë, me quna të tjerë, të cilët jetojnë gjithë në Zvicër, apo janë në Kosovë? Kemi në Zvicër dhe në Kosovë, se unë në përshemë nda kene edhe më të adminat që janë në Kosovë, po kene edhe në Zvicër që jena jena gjash shokë, zbashkë bëmë edhe që me tingje me vetura, po ta është kjo virusi pak në ka blokue. E mje, për ndoshtë tani do filloj të levizim pak më lirëshëm edhe do të kej mundësi që të komunikojmë pak më mirë, veçanërisht në gjuhën e makinave. Tani unë kam një pyetje intime, dhe më kjo është një pyetje intime. Dil në temë. Nëse përpara të del një gocë e bukur si Sibora. Po. Pse Sibora është e bukur, me thënë drejtën, ti besoj se e shede, më dhe në shu. Dhe të thotë për mua, a e sakrifikon një nga BMW-t, ti qa bënë? Ti shë qenë beqarë, kësha mujtë me thënë përgjigjën dështë, po tash një mujtë me të përgjigjë për ka nga WhatsApp. E kuptova, të më ti që i sakrifikuar nga fillimin fund, të më ta kuptoj vuajtjen, dhimbjen dhe gjithë shkatë. Afri, ke fëmi? Po, kam. Mosë më thuj që në njëri nga fëmijët e ka emrin BMW. Ja. Nuk shkon deri aty fikstimi. Ja, nuk shkon deri aty. Se shumita dhe me ndojnë se une e du BMW-en, jo më rakli BMW-es, po jo sa për edhe emrë me ndojnë, po diqka me përfuat. Jo, mërbur, më mirë këshu, dhe më thënë, më mirë me me dhe. Rasti fundit ishte, nuk e mbaj mënd shtetin? Jo, ishte një programues në Filipine, i cili javuri emrin fëmijes, e programues kompjuter, javuri HTML. Dhe më nështë... HTML, ajte babi. Afrim, turojmë gjithë mirat, shumë suksese i dashur, për gjafime, e galofsh sa më bugur. Shumë nga BMW-ve. Tungë i dashur, tungë.